Si zemër odeon. A sa shumë më ka marrë malli për ty. Odeon, Odeon, je si zemër odeon. A sa shumë më ka marrë malli për ty. Moj e mire e bukur shumë, ka me dorë sa mirë po i lum. Me vallzu mirë pas ke dit, ku je linde, ku je rrit. Je si hane, je si djell, mirë mindilin qiko e sjell. Ka dhe shpirti me forde, sonte na tranove kre. Je si han, je si djell, mirë mindilin qiko e sjell. Ka dhe shpirti me forde, sonte na tranove kre. Unë jam një vajzë bujare, e kam emrin Kosovare. Sa her i knoj këngët e mia, dridhet gallet krejt rinia. Jam si djelle, jam si hanë, e për ty unë jam një zanë. Për ty knoj edhe vallëzoj, e gjithë botën e rrotulloj. Jam si djelle, jam si hanë, e për ty unë jam një zanë. Për ty knoj edhe vallëzoj, e gjithë botën e rrotulloj. Je si hane, je si djell, mirë mindilin qiko e sjell. Ka dhe shpirti me forde, sonte na tranove kre. Je si han, je si djell, mirë mindilin qiko e sjell. Ka dhe shpirti me forde, sonte na tranove kre. Zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show programin ton dhe të juajin Odeon. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptar, ku do që të jeni e nga do që të jeni. Ja ku jemi Mihrije përsëri në spektaklin Odeon, këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur në radio televizionin 21. Është një refren që e dëgjoni çdo javë, po është një e vërtetë, është një spektakël real, me një publik të mrekullueshëm që vjen gjithandej e që e duartrokasim të gjithë. Faleminderit shumë për prezencën e juaj, zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, Naim edhe sonte do të kemi nga gjithçka. Kemi shumë çka të bukur, kemi humor, kemi këngë, po. kemi debat, kemi këngëtar të ri, edhe gjithçka do të shkojë vaj, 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 veç nëse s'përzihet kjo. Me, çka ke sjellë këtu? Ja, i kam dhe gajle, thash t'i gjuj nuj, se sa s'po vynë një pojë pa di A qështu i ke fut gajlet brenda? Ka i fut gajlet, këtë thash t'ja futi nuj t'i gjuj, që po vynë? A mundet njeriu me i fut gajlet po, në një vend? Po, mundet nëse është i metë. Mirë mbrëma Naim, E ti çka, me i hekuros gajlet, a? Ja. Jo, dhe njerëz pak me të fytyrat të prishta të rrothta, thash t'ja hekurosi, t'ja vnej që pak. Edhe që mos harro se kjo mundet me qenë edhe profitabile si po, profesion, po, se po lypin shumë. Opa, po ti? O, Axha Saleh, Ti don me i mbulu gajlet me qeba, apo çfarë? O Naim, shumë e njeri u ftoh prej kësaj Kosove. Po? Thash t'ja u bi që qebe e t'i mloj, nashta ma nuk nashë. Po të nxehen, po. Nxehen. Se bohen, bohet mirë. Pse, a ti të ke ftoh vetë, se të ka ftoh kjo? Ja, vallahi, jo, kjo, po krejt, krejt i na ftoh, a Naim. Çka, çka është tanë ky dëshprim? Pasha Unë edhe Naimi kem shumë happy, shumë mirë e fillu me shumë disponim, gjithashtu edhe publiku çka. Po dy herë happy. Vallai ti happy, nuk plak nuk plakesh, si 18 vjeçë pse duhet me kon ti nervoz? Po edhe mu plak çka? Pse happy për shka, pse a ke ty festu në sena? Po edhe kem tu festu, pse jo? Çka bre ke ty festu? Urime viti ri. Po festojmë, jo, viti ri, jo. festojmë jetën e bukur, në liri, në po. Kosovë. E di që s'është gjithçka vaj, po, po megjithatë kush mund ta bëjë? E bëjmë vetëm ne. Po, po. bashkë me juve. A e kemi bërë këtë skenë tërë glamur, që është ndër skenat më të bukura në Ballkan. Jo, se kena bo, e ka bo, e ka bo Metal Bao, e ka bo. Bashkë me neve, Metal Bao! Metal Bao, po ne, po megjithatë ishim edhe duke festuar ditën e Evropës. Është festë. Pse a, po, a mujna me festu dhe na po ditën e Evropës, a? Po pse mos me festu po, ditën e Evropës? Me 9 maj është dita e Evropës. Sa, a na, na jena në Evropa? Po, po pse se ke dita? Na jena civilizimi i Evropës, tjetër është që s'po e din akoma. Prima? Po. Unë e kom menu që na adin... Na në shtëpi të Evropës nuk jena, as na bërë si jena, na 72 që të tikon... Po, te gardhi? Te gardhi, pa. Në maj dita e Evropës. Ata tonë punojnë që ditë vish në Kosova, s'punojnë, po shumë. Pse? Po na, na festojmë akoma se dëshirojmë që të jemi pjesë e Evropës ashtu si e meritojmë. Na edhe naj ditë qeveria dhe ditën e grave ka me bo festë, mos punojmë sa dita e grave, edhe për burra festë. Ditën e grave, do të thonë e mojë. Kur ju tjekët kanë me mojtë festa. Vallai që që po të më ta rrasë që plak, që rrezë drita si gazile. Ah, okay, mos na i mbledh. Zoja Sofia se për një U pasha shpirtin e Ja pasha shpirtin e nosë, mos pa përmend ditën e grave. Jo, jo, ani ta përmeni jo, natën e grave, pra. Edhe natën e grave, mirë e ka. Grave, po. Ditën e no, ditën e nonave, edhe nata e grave, po. Po, po, jam i mllefosur për këto. E që ke nata grave? Që më na loni neve të progi, mos më na shti në Evropë, ha? Po neve duhet me punu shumë më shumë që të hyjmë në Evropë, ha? Qysh me punu shumë 80 vjet i kena bo të punu, s'po na shti kërkush. O, sa le. Qysh? Qysh, le më shumë përziti. Qysh nuk Nuk po ju shti kërkush në Evropë. Kërkush po na shti në Evropë. Se the nuk po na shti, për me na shti po na shti në boll. Jo, po, ai më e vogël. Fal, dik pak, no, kush puna u ka jashtë se s'po marr vesh sen që Jo. Që po të kallzoj, na imi. Jo. Na kanë futur këtë herë. Na kanë futur, na kanë vënë, na kanë Edhe pe qetë shton tokë se mu kanë nxejt dore. Po është familje çka erdh çështë e çështë so happy ken këta dy. Jo, po, po, e prut atmosferë negative. Jo, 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 absolutisht kemi një atmosferë fantastike me publikun tonë të mrekullueshëm. Jemi këtu bashkë, do të kemi shumë çka të bukur sonte. Po, edhe ky është një tregim i mirë për Evropën. Pra. Tërë ky glamur, tërë këto drita të bukura që na ndriçon AMC-ja, Altini atje mbrapa. Mirtoni me gjithë këtë armatë. Është një tregim i bukur. A? Një shkëlqim, një vezullim. E hekurosa, që sa mira. A ja ke hekuros fytyrën? Pa, pa, që sa mira. Është hekuros krejt se nuk kemi jetë. E, e, që ti ujë. E, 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 se kur hyn Sofia këtu, për zotin ke çudit, s'ke fol shumë sonte çka të ka gjetur. A, sa, po fest, po fest. Kish e ka lëshuar se tri fund, po ka grave, edhe, edhe, jo, jam i mërzit si jam e pak i mërzit. Pse nuk pe bani një rap? Qa shumë folni ju të dy sa që... I ka shti gajlet në qonta, për tash nuk po ka... Jam rahat, a peshe? Unë thash mos edhe, mos edhe fjalët. Jo, na e vesh pak që që të qenë mos nalë, na për kalzaj. Jo, mos e qenë, mos e qenë, ma vonë. Sofia është happy se po fillojnë edhe natat e, e, e çikave. Shtriga, asi... Nata e çikave dhe u bo gati, a peshe gajlet i ka, i ka futën valixhe, edhe po don me shiju verën, me dasma, me kanagjegje. A shkojmë? Po. A shkojmë? Po, Shkojmë. Ja më rrima mi. Jam gam, po shkojmë. S'di a ka autobus tash. Se ishëm shku. Kush jeni për me shku, që në dorën po votojnë, kush e me shkue? A ke punë? A ke ba me punë? shkojmë. Me marketing, me Marketing. marketing. Kërë, po shkojnë ato E, marketing Me që ti- marketing, me marketing, se jena Shkojmë. fillim. Shkojmë Me Me marketing.